Një plagosi me thikë është regjistruar mbrëmjen e sentës në Shëngjin, policia njofton se rrethorët 21 në Shëngjin pas një ofrit të qasit, shtetasi Kosovar HB 66 vjeç ka plagosur me thikë shtetasin SB 59 vjeç banus në Kosovë, i dëmtuar është dërguar në spitalin Rinald të Lezhës për t'u nënshtruar në hyrjes kirurgjikale. Ndërkohë nga shërbimet e komisariatit të policisë Lezhë u bë mundur kapja dhe arrestimi 66 vjeçarit si autori i dyshuar si dhe sekuestrimin e cilësinë e provës materiale, i armës së ftohtë thikë e dyshuar e përdorur nga autori. Policia thekson si vjen në primet timore nga grupi i timor për zbardhjen e plotë rrethant të kësaj ngjarje dhe dokumentimin ligjor të saj.